جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن. Poate că ne transmitem ce e ka pru Imam Ahmedi dhe që Shekul Albani thot hadithi është Hasan, që vjen prej Muhammed ibn Jubair ibn Mut'imit, aj pej babës e ti, se thot, erni njeri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe i tha, oj dërguar i Zotit, ejul biladi, ejul buldani shër, cili prej vendeve është vendi ma i keqi, cili prej vendeve, nga që to ati të tashë, dhe kënish ka po i bi, është një mësim tjetër, neve më nalon, që kur nuk e deni çështjet fes, thuj së burë se di, nuk është more, more është me thonë çështjet fes mu përgjish pa dije, ndërsa nëse e din, ndërsa nëse nuk e din, dhe thuj se di, që kjo është dije, dhe ta shqivë një, në vazhdim, mësim për pejgamberi, sa të vasem, e njeri, dhe e pyti këta adith, të e pyti pejgamberi, tha, oj, dërgum i Zotit, cili prej vendeve është vendi ma i keqi, qka tha pejgamberi, s'kështë e dije hale për çështjen, tha, la e diri, nuk e di, pejgamberi i Zotit si ermore, me thonë, tha, la e di, po, nuk e di. E kur i erë Gjibrili, pejgamberit, Gjibrili, Meleku Gjibril, i tha pejgamberit, o Meleku Gjibril, pejgamberit tha ti, o Meleku Gjibril, cili prej vendeve, është vendi ma i urejturi, edhe ma i kjeqi, prej vendeve ma të këshia, edhe Gjibrili, si vi ke morre, po tha, nuk e di, la e di, tha, edhe Gjibrili, vetëm se, nejti një kuhë, dhe Gjibrili ungrit tek Allahu Azza wa Jall, e pyti Allahun Azza wa Jall, cili prej vendeve o Zot është vendi ma i urejturi? Allahu i tha Gjibrilit, që vendi ma i urejturi është tregjet. Prej vendeve ma të urejturi janë tregjet. Tregu ku bon ato, se të bon dalavere shumë. Tha, janë tregjet. E atër Gjibrili, zbritit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i tha, o Muhammed, unë pyte porzës e cili është vendi ma i urejturi? Tha Allahu më lajmëroj se vendi ma i urejturi është tregu. Pra nuk i erdhë more pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thonë se di, as neve mos na vjen more, por çështjet fesë shka s'deni thuj s'di. Bës që e fëtëfosje, hale, o bëcën e disë nuk e kena hopë, hale çështjet elementore të fesë nuk i dina dhe janë i si me dhonë fëtëfosje kur ka arritë shkollën e ndijet sahabive atje. E që sahabit vëllohi shumë her ishin diskutu këtë çështje. Ndërsa, pejgamberi tha se di, Gjibrili, Meleku Gjibril, i porositu prej Allahut veç me qush palje, a i thike, prap se di, kjo është mësim që na ipet për neve.